Ermiona na kishte munguar me perlat e saj, kësaj here I gjejmë në foton e Kiarës. Ermiona Legbello është një nga banoret e shtëpisë VIP që do të mbahet mend gjatë për batutat e saj. Ato vazhdojnë të qarkullojnë në rjetë dhe janë bërë pjesë e përditshmërisë për shumë njerëz. Tashmë që rrugëtimi në këtë emision mbaroi, duket se edhe marrëdhëniet me ish-banorët janë më të mira. E këtë e vërteton edhe komenti I Ermionës në foton e Kiarës. Stunning ishte komenti që bëri Ermiona, por disa akuzuan se ka ndryshuar pozicion. Koment që Ermiona nuk I la pa kthyer një përgjigje. Ça pozicioni? Iko se më lodhët, ju doni të jem si të tjerët. Si e ka marrëdhënien unë dhe Kiara, e di, unë edhe Kiara, zdini asgjë, vetëm nxirrni vrerë. Boll mos e na lodhët, ka shkruar Ermiona.